Klubi i futsalit Ulqin ka arritur rezultate historike me ndeshjet të cilat i ka zhvilluar Gjermatani. Këtë diele, pritet të zhvillohet edhe ndeshja ku do të shihet edhe kush fati tyre. Ku do të vazhdojnë? Luftojnë për një finale të madhe në ligën e parë të futsalit të Malit të Zi. Për të folur për këtë temë, në studio kam kapitenin e këtij ekipi, Adi Alluq. Mirëseherdhe. Mirë se ju kena gjetë dhe faleminderit në ftesën. Tani është një ngjarje historike, e dielja pritet me padurim, po ndoshta ta nisim nga ajo që keni mbledh një ekip nga djemë të cilët i kemi parë me vitet të tëra, që luftojnë fort për futbolin, që janë në pjese fushës sportive, të skuadrave të ndryshme, kur janë zhvilluar turnet të ndryshme në qytet, por jo vetëm, sepse edhe keni udhëtuar shumë. Pas 15 viteve në Ulqin themelohet klubi i futsalit. Po, tamam një ashtu, si thot, klubi futsal Ulqini ishtë themeluar tamam pas 15 viteve. Ku më parë kishim ekipin Teuta. Si ideja lindi shumë ka herë, mirë po si pas në gjarjeve të ndryshme, këtë ndej e kam pas shumë vite më parë, por kam lozur në për ekipat të ndryshme në për Shqipëni edhe në për Kosovë, edhe tu ja arritë rezultatet mira atje, ka pas ideja që ta kemi na... Pse edhe Ulqini më shketi që ka të tjilë? Këtë loj sportit në Malzi. Masi që i kam baru ndeshjet në Kosovë edhe në Shqipëri, edhe atje me sukses, jem këthy në Ulqin edhe e kam një si një loj obligimit që unë si sportist që kam lozë dhe për ekipen e futbolit math Otrantit edhe kam lozër për ekipen e futsal Teuta që ka kene kryume edhe i shfik e kam një si obligim që ta bajmë edhe njëherë këtë loj sportit në Ulqin aktual, me disa shok, disa miq, kja ideja jeme ishë realizu, klubin futsal Ulqinit e kemi ngrit në kam, klubin futsal Ulqinit nuk e kemi ba në mënyrë private, klubin e kena ba në pronësi të jetë në pronësi të komunës Ulqinit, në më thanë të jetë në pronësi Ulqinit, dhe qëka ka kënë ideja jam e kryesore, ka kënë që të e pa kvalitetin e lojtarve që ka Ulqini, kam kënë i bindun që na do kemi rezultat në ligën e Malit të Zi. Do kemi rezultat pëse e njohë kvalitetin e ligës, por e njohë edhe kvalitetin e lojtarve që ka Ulqini. Ideja ishë realizu, klubi ishë formu, kemi hynë në ligë të partë Malit Zi, futsalit, kemi kriju gjithësajt, dhe ma thanë, 20 ndeshje drejtesh, ne si debitus, me njëherë kemi arrit një rezultat historik, edhe me këtë moment. Gjindemi në pozitën e 4, në pozitën e play-offit, ku dhe ma thanë, do të caktohet edhe ekipi fitus, apo ekipi cili do prezentojnë qytetin edhe shtetin në garat e evropiane, dhe më thonë Champions League, cili organizohet mas zhdo kampionatit që imbarohet. Kjo idej gjithmon ka me kanë, si thuet, aktuale. Qëlimi i ekipit ton ish që të shpallemi kampion në shtetin e Malit Zi, dhe ma thënë që i të shpallim i kampion, edhe të përfaqësojmë qytetin tonë Ulqinin, edhe shtetin në ligën e Evropian. Keni potencial? Mendojnë që mund t'ja arrini një gjëzë të tilë? Potencial absolutisht kemi. Vetëm i shpytje që klubin e kemi formu në kohen matë fështirë që ka mundet me egzistu në këtë periullën e fundit, dhe ma thënë që kemi pas kohë matë fështirë se që kemi kënë tash, koha e Covidit, ku gjitha qka ishtë bloku, finansimet, dhe ma thonë, gjitha kanë shku pësë mrapqit. Mirë po,
nuk jemi nalë, kemi punuar, kemi pas mbështetjen e qytetit, kemi pas mbështetjen e komunës Solçinit, kemi pas mbështetjen edhe nga disa individ nga sektori privat, nga disa sponsorë të cilat i falemderoj, se pa ndihmën e gjithëve këtyre, kjo ide nuk kishte mujtë më realizu. Nuk kishte kene mundur, sepse si çdo sport ka nevojat e veta, ka nevoj financimin që i gjaja ma kryesore, që mi pas kushtet elementare edhe ata të cilet të bin një situatë si që jemi në këtesh, që jemi në gjysë finalet edhe që muna me luftu për vendin e parë në kampionat Malizi. Jeni balafaquar me skuadrat të shumë të gjatë këti udhëtimi tuaj për të arritur të gjysëm finalja dhe matës të qëfar pritni të djelen. Mund të veqoni cilat kënë qenë ato ndoshta dhe sakrificat apo ndeshjet ti komentojmë, sepse edhe regjia tani do në ndihmoj me disa pamjet të cilat ne i keni dërguar para filimit emisionit. Po, gjithsajt kemi pas dhe më thonë 10 ndeshje në kampionatin e parë, dhe më thanë në pjesën e kampionatit parë, edhe 10 ndeshje në kampionatin e dytë. Edhe masi që janë marru ta ndeshje, kemi ngrumullu një loj pikve, të cilat nga kanë pru në pozitën e 4 në momentalin ligë, edhe që nga kjo pozit që jemi, ne do luftojmë për finale me ekipin aktual që ishtë kampioni i Malit Zi ekipa Titograd, e cila përbëhet nga shumë lojtarë cilin marrin pjesën në kombëtare në Malit Zi në futsal. Mund të themi lirisht që ata janë favorit absolutisht, sepse ne jemi një ekip debitus, ata kajnë me vite më rallë dhe më thanë eksperiencë në Ligën në Malit Zi, por kja ishë faktikisht një finale për ne, edhe këtu do të jepëm në maksimumin që ta arrisim e të qëllimin tonë. Jeni përgaditur? Jemi përgaditur në çdo mënyrë, kemi shumë përkrahin nga qytetarët tonë nga Ulqini, kemi shumë thirje, duhet të ceki edhe një problem që kemi shumë të math, ajo ishte problemi i shikoshmërisht në këto momente, si pas kësaj pandemie nga ka ba problem që ne, kur jemi vendas, të kemi veç 20 tifoza. Si të bëtë përgjithja 20 tifozëve? Absolutisht, shumë e vështirë, si pas dëshireve që i ka qyteti jonë, se ishtë shumë me vite më rallë, si thatë jo edhe ishtë i njoftun me turnet të ndryshme, me shikushmeri shumë të madhe, edhe ishtë i njoftun, jo vështë në Malzi, por edhe ma gjërë, na e kemi, si thot, një munges shumë të madhe që zdo të kemi e të shikushmerin që të në përkrahin ekipin në këto momente ku janë, si thot, kur është edhe nevojshme. Janë gjithmonë tifozat të zjarta të të cilët edhe ndoshta ju japin edhe zemër më te për lojtarve që të vazhdojnë edhe të luftojnë, po përveç se tifozave janë lojtarët ato të cilët qdo herë luftojnë për më të miren. Me lojtarë të cilët i ka klubi futsalit Ulqin, me ndoni që mund të jeni konkurent në Evropë, nëse del një kampion të Malit Zi? Po, qka të them? Sepse e dim që kanë luajtur edhe jashtë Malit Zi në për turnet të ndryshme. Për kualitet ishë, me thanë që dijet se ishtë, mirë po ngarat e evropiane janë një nivel ma lartë, edhe dojnë një organizim shumë matë mathë, po ashtu edhe lojtarët përforcime të cilat janë të nevojshme në rrasë na e arrisim këtë qëllim që të shpallemi kampionit Malit Zi. Duhet të theksoj edhe një gjatë që momentalisht futsali, dhe më thanë ekipa futsalit, ishtë e vetëmja
edhe, apo i vetmi sport në Ulqin, kolektiv, i cili mundet me ardhë në pozit që ta fitojnë vendin e parë në Malzi. Më vjen keq, por ky është i vetmi sport që mundet me ardhë në pozit që të luftoj për vendin e parë në Malzi. Nuk kemi sport e tjera që të jemi konkurent me ekipet e futbolit madh, me basketbol, me handball, dhe më thonë, nuk jemi konkurent që të fitojmë vendin e parë, vetëm në këtë sport momentalisht. Shpresojmë që në të ardhmen të kemi ekipe që do luftojnë për vendin e parë dhe Ulqinin ta cekin si në piramidën e vendin e majës, në Malzi, por momentalisht vetë futsalli është në këtë moment ajo që mund të arrisin këtë nivel. E ka bërë ndoshta dhe ajo eksperiencia juaj personale që keni lëvizur shumë, keni qenë pjesë e skuadrave shumë të njohura, si që përmendet edhe veci në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, por edhe disa nga lojtarët e klubit gjithashtu kanë pasur disa eksperienca të cilat ndoshta pse jo i kanë shpalosur edhe kanë bërë një grup djelmësh të cilët dëshirojnë veç më të mirën për klubin. Absolutisht. Eksperienca jeme ka qenë shumë e madhe në futbol të madhë edhe në futbol të vogël. Po ashtu edhe lojtartë cili i përbën ekipi jonë, ka shumë lojtartë që i kanë lozur në futbol të madhë edhe jemi kenë krenarë gjithmonë me ta, ku do që i kanë marë pjesë, gjithë Ulqini, edhe jam i sigurë si pas kvalitetit që i ka qyteti jonë në futbol, jam i sigurë që rezultati do të vinë, edhe si që ka ardhë. Se e njofë edhe ligën në Malit Zi edhe qëfar lojtarë përmbajnë ekipet e ndryshme në kampionatin në Malit Zi. Shpresojmë që ta kemi i fija dhe fatë, që këtë ndeshje gjithë finale të kalojmë, dhe pastaj në finale nuk i dihet mund të arrisim edhe atë qëllimin tonë. Atë nduhet edhe dëshira madhe, normalisht fati duhet edhe një mbështetje shumë madhe. Jeni të mbështetur financiarisht nga Komuna Ulqinit edhe disa individve tjerë si që ceke. Absolutisht. Komuna Ulqinit shpesh herë gjindet në situatë të jetë vështirë ekonomike. Këtë e din gjithë Ulqini. Si finansohani, qëfar bëni ju atëherë? Sepse lojtarët kërkojnë asë qëfar është e tynja, atëhera në obligimet për ndeshje janë të mdhajat, ndoshta edhe pse jo t'i cekër se cilat janë ato obligimet e cilat ju i keni si klub një koqirë gjatë ndeshjeve dhe cilat zhvillohen në Ulqin. Por edhe jashtë vendit kërë shkoni? Ta manë, një ashtu eshte, dhe më thanë, me... Jemi dëshmitar që Komuna Ulqinit ka problemet ndryshme edhe në basi që klubi ishtë në prodësi të Komunës Ulqinit, Komuna ishe obligushme që ti kryjnë gjitha obligimet që ka i ka nevoj klubi. Mirë po, në momentet vështira, kur nëllin ato problemet, jemi ne ata që duhet ti gjejmë zgjidhjen. Kampionati vazhdon, kur vazhdon kampionati, janë edhe ata nevojat që duhet i kryhen. Obligimet. Dhe më thanë, ata nuk pysin, a keni probleme, na lu të nalim ligën që të vazhdojmë desesi të i kryhen problemet. Jo, dhe më thanë, ata duhet kryhen gjatë ultimit tonë. Kur kemi ata loj problemet, janë mjetet private që duhet i napim, edhe janë edhe sponsorët të cilet e shofin problemin edhe s'kemi nevoj t'ju drejtohemi, ata vetë në pysin qka mund të ndimojnë, sepse ata vetë ndihen krenarmeni, e ndihen si obligim më basit klubi nuk ish privat, klubi ish i qytetit, ish i gjithë neve bashk, e ndihen si obligim që ne mos nalemi, dhe më thonë ta vazhdojmë, e të qëllimin që je kemi njës dhe një ashtu si mas ultimeve, si mas rrugve që i kemi i kryjmë ata obligimet të jetë, të i vazhdu dhe ma thanë. Gjitha kryhen
ata që janë të nevojshme. Deri kur do të mund të vazhdoni kështu që të tjeni çdo herë me një pikë pyetësia, do kemi sot mjeta, do kemi nesër mjeta? Po shpresa vdes e fundit dhe besojmë që edhe komuna jonë do të fillojnë edhe të ngrihet në kam edhe të funksionojnë në mënyrën më të mirë. Të funksionojnë sporti në përgjithësi se ne jemi sportist, na kemi këtë piken, pika parë që të funksionojnë sporti në komunën tonë në përgjithësi si duhet, gjitha sportet, se gjitha sportet kajnë probleme. Ate dihet. Dhe shpresojmë që në të ardhmen të regulohen të gjana që sportistet tonë mas të kenë nevoj që të shkojnë në klube të nërëshme, të kemi klubin tonë, të përfaqësojmë qytetin tonë në njërën më të mirë, edhe që të jemi ne ata që dojnë të vinë tjerë tek na, se ja na prej problemeve me ikë diku tjetër. Normalisht, pse jo, kur potencial keni, ulqini çdo herë është mburur spaku me shumë çka, por me sportistët e vetë të cilët kanë lënë gjurmë ambasadorët më të mirë. Absolutisht, atë duhet të them edhe unë, sportistët janë ambasadorët e qytetit. Ata përfaqësojnë qytetin tonë në mënyrën më të mirë. Edhe shpresoj që kjo lloj problemit të jetë mas nesh në të ardhmen. A të besojmë edhe ne të dielën, tani të flasim për ndeshjen e të dielës, me këtë takoheni në sa ora, në cilë vend, ku është vend takimi, edhe të shohim se cilë do të jenë prishmërit. Kemi janë në këtë piken që dhe më thanë ishtë s'ka ma mrapa. Kemi janë në pozitë gjysë finale, Ligës parë ma litëzi, edhe takohemi me ekipin Tito Grad. Ato 5 vite më rallë e kanë marë kampionatin e ma litëzi, si ekipa parë ka përfaqësu shtetin edhe qytetin e Podgoricës në Ligën Evropiane. Ata, si që thash më parë, janë favorit. Mirë po, ne edhim kvalitetin e ekipit. Për qytetin tonë, favoriti jeni edhe ju. Edhim kvalitetin tonë. Një gja që do jetë shumë e vlefshme për ne, ndeshja do luhet kësaj diele, dhe do luhet në shkollën e filore Marshall Tito. Do të ceki, kemi pas shumë probleme për çështjen e ndeshjeve që kemi pas edhe më parë, edhe tani që do lozet, përshka disa individve të cilet kanë që disa ankesa dhe akuza ndaj drejtorit shkollës, zotnia Arben Luni, në cilit e falenderojt që gjithmon ka kenë pran ekipeve sportive të cilet përdorin salën e shkollën e fillores Marshall Tito. Ne si klub kemi pas problemin që kemi që në ministri kërkesen për përdorim salës. Mirë po, ministria së nga ka këthy kërkesen për vitin 2021 që ne ta kemi si thohet të mundshme që të lozim në shkollën e fillore Marshall Tito, aty ku ne jemi vendas. Mirë po, masi që se kemi fitu kërkesen, zotni Arben Luni, drejtori shkolles, na ka mundësu tesh me mënyren bela e kena pru në pozit keqe, por këtë gjaka e ka bë për të miren e sportit, na ka mundësu që të masi që nuk ka pengesën për shkollë, nuk mahet nga kjo pandemia, nuk mahet arsimin në shkollën e fillore, dhe më thonë, na kam mundësu që të ndeshjen, ne si klub, futsali, po ashtu dhe handbolli, i cili i përshëndesja kanë arrit një rezultat shumë të madhë për Ulqinin, kanë hynë ligën e parë të malit zi për handbol femrave,
dhe neve dy klubeve që jemi të regjistruar na ka mundsu me lut në sallën e fillores, shkollës fillore pa këtë kontrakt të cilën ne kemi pas të obligueshme ta fitojmë se jemi klub i regjistruar. Mirë po, nuk, si mas problemeve që i ka pas qeveria, nuk ka arrite aja kërkes edhe me ardhe e vendim, dhe drejtori na ka mundcu, mas me pas pengesa shkolla, mas me pas pengesa arsimi edhe nxënësit në shkollë, të ne dy klubeve që ti lozim e neshjet që i kemi në ulqin në pallatin të cilin, e kemi fitu vendimin si klub me lozë në të palat sportit që i kemi. Po, pastaj, edhe nëse nuk do të mbërrit një marveshje, qëfar do bëhet me klubin, ku do t'i zhvilloni ndeshjet? Po, aja do i të kenë një problem shumë i madh për ne, se ne si vendas, ku do luajmë? Ne s'kemi palat sportit tjetër. Ne si klube, si handbolli, si ne, do ishim kënë detyrumën me shku me lujtë në Tivarë. Dhe atje do ishim kënë detyrumën me lujtë si musafirë. Apo në Podgoricë, që ishë absurde. E kemi pru drejtorin një pozitë shumë vështirë, dhe ne si klub, vetëm i falemderojmë, në këtë veprim se ka bo për të mirën e sportit. Dhe ishe vendosur që neshja do luhet dilen në shkollën e fillore Marshal Tito, që ne ta kemi mundësi në ulqin ta shkryjmë historinë e klubit. A të besojmë edhe ne, sepse është shumë... Neshja do jetë në ora 19:30 dhe besojmë që gjithë do jemi krenarë me ekipin tonë. Shumë adhurues të sportit, por jo vetëm, edhe ato të cilët ndoshta nuk janë ndo një përcjellës të sportit, do jenë duke bërë tifu, po qoftë edhe nga shtëpia duke pritur ato rezultatet me mesazhe se sa është rezultati momental, sepse vetëm 20 vetë mund të jenë në salë prezent, është një numër shumë i vogël, kush do jetë nga ato 20 vetë, ndoshta kush është më i shpejti? Jo, me fatkeqësisht kemi pas shumë telefonata për këtë gjarje. Do mundohemi me shkresa në Federatë Futbolit Malitëzi të kërkojmë një numër më të madh, sepse pandemia tash ishtë duke e ule tempo në vetë dhe shpresojmë që të na mundësojmë që të kemi tifoz ma shumë të lejushme në shkollën fillore Marshal Tito dhe kemi mbështetjen edhe nga TVTU-ta cila do jetë prezente dhe do e transmitojnë ndeshjen me ekipën e Tito Gradit. Kemi edhe ekipin e kësaj Montenegro Sport, ata do jenë me siguri... Kanali sportiv. Kanali sportiv i Malitëzi, ata do jenë prezent me siguri në ndeshje, edhe shpresojmë që do kemi në që se janë palatë sportit, afer ekraneve televizive do kemi mbështetje shumë të malë. A të besoj edhe unë. Ju dëshiroj shumë suksese, të një kjo mbete që në emër tim edhe në emër të stafit ju dëshiroj suksese, po me këtë ras shfrytëzoj rasin që në emër të qytetarve të ju dëshirojmë shumë suksese, besojmë që do kemi mundësi në ditët në vazhdim të flasim edhe për këtë ndeshje historike edhe të shohim se cilat janë rezultatet e besoj që dojnë në favorin tuaj edhe të ulqinit pa dëshim. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, folëm për futsalin, është një ndër sportet më të preferuar të rinjve këtu në Ulqin, por është edhe një ndër sportet i cili ka mbështetje të qytetarëve të plot. E dashurojnë, bëhen në zbashku gjithë kur është në pyetje qyteti Ulqinit edhe mbështetja djelëve nga Ulqini. Të djelën pra, si që keni ndëgjuar edhe kapitenin e këti klubi në orën 19:30, në salën e shkollës fillore Marshal Tito do të zhvillohet ndeshja mes Ulqinit edhe Tito Gradit, që besojmë që do jetë një rezultat shumë i mirë.